Mirë mbrëma të nderuar të shikues, mirë se jeni në emisionin Kënd Vështrim këtu në Radio Televizion Adrianet. Unë sot jam me Murat Bashën, antar i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, si dhe gazetarin Artur Korriku. Mirë se jeni në emisionin Kënd Vështrim. Mirë se jeni. Mirë se jeni. Zoti Bashët, do danis pikërisht me ju. Jemi në ditën e 12 të fushatës. Si ka shkuar ajo deri tani? Jeni angazhuar në Tiranë në njësi bashkiake numër 3 Po, unë jam angazhuar në njësi bashkiake numër 3 aty ku dhe banoj. Fushata këtë radhë po shkon normalisht, nuk ka eksese. Njerëzit, të pak të më klasë për pjesën që ne mbulojmë kryesisht, ndjen të motivu, ka angazhim, por ndryshe nga herët e tjera, si shduke dhe për shkak të marveshës si është bërë që të mos ketë flamuj, të mos ketë pankartat, nuk është në një atmosferë kështu festive si dikur me flamuj. Njerëzit punojnë, punojnë normalisht, duke shku shtëpi në shtëpi, kokë në kokë, i takojnë njerëzit, bisedojnë. Jemi përpjekë, paktën ajo pjesë ku unë mbuloj, jemi përpjekë që t'i flasim njerëzve me gjuhën e hallave të nevojave që ata kanë. Hallet janë të shumta. Situata është e vështirë. Gjërat duhen thënë me emrin që kanë, sepse përndryshe bësh i pabesueshëm për njerëzit. Varfëri ka dhe një qytet, imagjino se si është në zonat rurale, ka papunësi, kjo si pasojë sjell pak naqësinë kashi qeverisë, këtë kemi dashur të shfrytëzojmë, por duke i paraqitur alternativë, jo thjesht ta shfrytëzosh një moment për të goditur jetën, ta marrësh ti dhe mos bësh dot asgjë. Nga udhëzimet që na janë dhënë, na shton 1 2 3 na janë dhënë pikat. Afërsisht nga mbi cilat është ndërtuar programi dhe me atë gjuhë po i flasim njerëzve. Si është pritur lista duke e zotit Basha? Flas për Tiranën, do të thonë vjen në kontakt përditshëm me. Tashti un flas për veten time, un jam shpreh edhe në Facebook, në status, në rrjetet sociale, në kam shpreh mendimin e mia hapur dhe publikisht. Jo vetëm lista Tiranës, po lista e gjithë qytete, për mendimin tim është e mirë. Tashti nuk ka njëri që nuk mund të bëjë gabime, dhe Zoti Basha nuk përreshtohet nga kjo, vetëm Zoti Madh është i pagabueshëm. Njerëzit janë gabueshëm sepse janë frymorë dhe me drejtë unë ndoqa parmbrëm nëse zgaboj ke Zoti Krevziu, ku Zoti Basha u shpreh që absolutisht nuk do bëjmë lista sepse pranë kryetarëve ka njerëz që duan dhe të ndikojnë për veten e tyre ose të ndikojnë për kundër tjerëve. Dhe këtu normalisht është i përfshirë Zoti Basha derisa është njerëz. Por një gjë kuptova, që më duket se PD-ja ka 100 mijë anëtar. Diçka e tillë. Në qoftë se lista do kishte qenë me 50 mijë vende për deputet, prapë nuk do mjaftonte. Gjithë duan të bëhen deputet. Kam përshtypjen se gjithë duan të bëhen deputet. Dhe ky mendoj është një defekt i madh dhe siç duket këtu mbreti Zog ka gjetë atë fjalën e pavdekshme që kur i thanë pse të gjithë mbretërit në botë quhen madhmi, ju quheni nalt madhmi, po tha nalt madhmi se amret i mretëve, çdo shqiptar menen e vetë omret, atëherë do të jetë nalt madhmi, tha. Mreti i madhnive, kështu që këtu është gjithë problemi. Listat mund kishte pas emra tjerë, rini ose jo, po ashtu si erdhi koha, Zoti Basha s'pa di koha, as ta konsultoi listën me shumë forume, as ta sjellin këshill kombëtar, por sa po mbaroi marrëveshja u gjend para afateve kohore të cilët dinin çdo etap. Atëherë u detyru të marrë gjitha përgjegjësitë mbi vete. Dhe këtu është një nga, si mbas meje gjithmonë, është një nga vlerat e tjera që ai ka, sepse është, po të regon që është lider që merë vendime, se në fund fundit lideri dalohet nga shumë parametra të tjerë, po parametri kryesor është sa i Zoti është marrë vendime dhe në situatat vështira, dhe sa i Zoti është i bëj balti, shkoj deri në fund presionit, ka shi vendime që merë. Basha, po të regon integritet, për mu. A mund të kishte pas emra të tjerë? Absolutisht po. A mund të kishte njerëz që dëshin heq? Po si më po edhe kjo? Disa mund futesh, disa mund hiqesh. Kjo punë ka mbaruar kjo histori. Tash hajde të luftojmë dhe këtë listë ta nxjerrim fituese dhe bashkës të japim mundësinë që të ketë mbi 71 deputet ose të paktën 71 deputet. Do rikem kthehemi sërish zoti Basha. Zoti Korriku, si ka shkuar fushata në Durrës? Ju jeni gazetar, e shihni për ditë. Tash kjo është fushata më e çuditshme që un ndjek si edhe si individ, edhe si gazetar, kam qenë gjithmonë ndjekës i kujdesshëm i fushatave. Është një fushatë e çuditshme, sepse e para punës janë tre partitë kryesore që garojnë, janë të treja në qeveri. Para është një qeveri e përbërë nga tre parti, dhe të treja në ngarë, pra janë të treja dhe në qeveri edhe në ngarë. Pra kjo është një qikë absurde për ne si popull që jemi të pamësuar me tilla
ngjarje me tilla manovrash politike dhe një konfiguracion i tillë ka ndryshuar dhe diskursin politik. Do të thënë nuk ka më ato fjalimet e zjarrta patetike që sulmoshin kundërshtarët, pra nuk ka antagonizëm. Kemi një fushat pa antagonizëm. Kjo është përsa i përket perceptimit të fushatës. Pra, kur themi gjitha këto, ne po mundohemi si gazetarë të gjejmë lajme që i tërheqë publikun pa të kapin problemet. Nuk ka probleme, nuk ka ngacmime. Gjithë çka që është bërë, edhe është një letër, i letër e shkruar me në mënyrë ignorante, që i bësh presion një berberi në shkafanë të ishpit, pse e ka dhënë me qira zyrën Partisë Socialiste, edhe më fal Partisë Demokratike dhe i boshën ka një flamurë se ne do të hedhim të qartë sa bodollëqit tillë. Pra, ndryshe nga herët e tjera kur në këtë fazë ka pas pak dhe një 5 veta që ishin ngër dajak, konflikte fizike, sharje, fyrje, banalitete që kjo pa tën për ashtu me të gjitha. Për të parë në vazhdim se kjo është gjë. Fushat dy vëllezër që i kanë dalë pronat mirë me njëri tjetrin, dhe i ka lënë babait pasur të dy dhe bën fushatë dy. E kështu duhet fushatë. I vetmi që ka filluar të ndryshojë çik është Ilir Meta, po un fola më shumë për si të duken listat. Tash i listat. Të dyja krah. Po bëjtohem me Muratin, kuptimin e kësaj që Partia Socialiste dhe Partia Demokratike. Asnjëherë nuk ka listë perfekte. Gjithmonë listat masi kanë dalë, kanë pas gjithmonë atë pjesën e kritikës, sepse ato 140 janë shkretët, po mund të ketë shumë të mirë, mund të jenë edhe 2000, 3000 që plotësojnë kritere shumë të mira, janë me nivele të larta arsimore, njerëz me background publik shumë të mirë etj etj dhe ngelen jashtë. Tashti për mos u tregu dobishme fjalë si themi neve, ajo se sa vlen kjo listë ta shohim me datën 26 qershor, mas mbaroj. Pra, për mua detyra është kjo, për mua personalisht. Unë këtu nuk kam asnjë lloj ngarkese politike, flas i çiruar nga të gjitha. Pikërisht, domethënë doja një kundërshtim pavarur. Unë them kështu që kjo, në qofë se Basha, pra lideri i ri i Partisë Demokratike, do e kaloj në numërin 57, 57 ka marrë Partia Demokratike në 2013, mas 1 milion votave që i dhanë koalicionit majtë. Pra është 57, po e kaloj 57, Basha logaritë si sukses? E ka të po, për mu po. Pra nuk është e thënë të fitoj 71, mbi 71, po kaloj 57, Bashë është në rritje dhe është një auguri mirë për Partinë Demokratike, sepse fillon riciklimin, fillon ngjitjen. Në rrasë e merë poshtë, Bashë pasaj duhet shofi pozicionën e vetë në raport me leadershipin e Partinës Demokratike. Të shi, dhe dyte që ta myllu në këtë, sepse ti lejmë konjën i tjetët, ti thotë gjonat, për mu vendimi për të bërë këto lista, e cilët në mënyrë radikale kanë ndryshu elitën e vjetër në Partinë Demokratike, është derivat i 2013-ës. Mungesa e analizës, e kemi thënë këtu në studio, që nuk bëri Partia Demokratike pas humbjes 2013, ishte humbje thellë, mund të humbësh sepse të ketë 8 vjet pushtet, po mund të humbësh duke marrë 69 vota, 68 vota, 65 vota. Pra, diferenca jote me fituesin është e vogël. Atëherë ti je në kors, je në mirë sepse fira jote është e vogël. Ti patë fira të mëdha, pra populli të largojmë me votë plebishitare. Kjo duhet analizuar. Pse me plebishitare? Kemi punu keq atëherë. S'kemi punu mirë. Ktu duhet bëj analizë. Po dhe nuk e bën analizën. U mjaftu me dorëgjën e Sali Berishës dhe gjithë pjesa tjetër leadershipi i Partisë Demokratike, nën kryetare gjithë ato 18 nuk ka asnjë dorëgjën. Aty duhet të Basha e bëre bën mas 4 vjetësh. Po tek çe po më përpara, ti thotë dilni ke rresht i dytë, se do dalin këto 30 që ke rresht i parë, se do fuzin partinë nga për të fituar. Gjërat nuk do kishin këtë rrjedhogj padje. Zoti Basha, rikthehemi sërish tek lista. Çfarë standardi sipas jush ka ndjekur lideri demokrat në hartimin e listës? Mund të përcaktojmë një standard, domethënë nga Zoti Basha ka ndjekur si as pak sa un kam arrit bisedoj me jo me Zotin Basha, po njerëz të pjesën tjetër të strukturave, ka bërë një ndërthurje të brezave, ka dhe politikan me stazh, ka dhe me nivel mesatar dhe të ri. Nuk ka qenë mundësia që thuteshin më shumë të ri, sepse ashtu erdhi situata, po besoj se ai do kishte pas dëshirë, këtë e di nga goja e tij muaj përpara, do të më fut më shumë, sa më shumë të ri. Por aty ka pas edhe probleme dhe problemet duken mbas listave që disa njerëz, gjë që mos më pëlqen.
Qofse që ndrojmë këtu, mungon kreu i forumit rinor, zoti Kliçi. Jo, zoti Kliçi që ta dish, me fjalë un Belindin e kam mik. Kur them mik, jemi mik të vjetër familjesh. Të parë tani jam pushkatu bashk, kemi apo burg bashk, prindët, kështu që njihemi shumë mirë. Belindin Basha ka marrë si pjesë e stafit të tij për të organizuar fushatën elektorale dhe është pjesë e grupit tjetër që do vi mas me datën 26. Sepse çdo kush ka llogaritë grupin parlamentar por dhe stafin qeverisës dhe Belindi është në këtë pjesë. Ma lejo ta zbulojmë sot këtë gjë. Tashti, gjëja që mua nuk më ka pëlqyer, atë sepse gjërat duhen thënë me emrin e tyre të vërtet, është që ditën që zoti Berisha, siç e thave Turi, do të them emër, siç e thave miku im Turi, ditën që tha Berisha dorëqen, jam 100% dakord, duhet kishin thënë dorëqen dhe gjithë tjerët. Nuk ishte fajtore ke qeverisë Berisha. Berisha ishte maja piramidës. Ke qeverisa fillon që ka i drejtori i poshtëm, ke qeverisa fillon që ka i Aluizni, që i drejtori i Aluizni s'ka bëhas gjohë në kone PD-s, dhe ja bonit pak natë njerëzit PD-s, s'ka nënë si emrat, ke qeverisa fillon që ka ipoteka, që i drejtori i ipotekës ka të që në 2013 në zhduk, dhe nuk vjen më në partinë demokratike, që partia demokratike e bori i dha gjithat post, që i duhet jetë dhe kontributin maksimal për PD-n, sot kur PD-ja ka nevoj, tur, ti, Blerimi. Unë kam qenë ke legaliteti dhe në 2013. U largoha nga legaliteti për mos përputhje politike, dhe e mbyll këtu këtë histori, dhe me ftesën e parë që më bëri PD-ja, kur PD-ja era në opozitë, jo PD-ja në pushtet, ju bashkan gjitha PD-s për të rikthyer në pushtet dhe pa kërkuar si posta, si privilegj. Nuk të kërkoj as dekorata, as gjë për këtë gjë. Po them, ky është mendimi im. Këta njerëz që bashkëqeverisën me zotin drejtuan Shqipërinë me zotin Berisha, duhet kishin dhënë të paktën dorëheqjen të gjithë nga çdo gjë dhe për mendimin tim, për mendimin dhe nga grupi parlamentar, po e them sot, dhe nga grupi parlamentar si deputet. Sepse me parashtim 3-4 njerëzve më tregoi një emër mbas zotit Berisha që ka bërë luftën titanike, kush është ngrit ka folën në parlament? Kush më tregoi? 2-3 persona. Jo, dakor. Po të hedhim një sy listës bashkës, kemi zotin Polla. Prit, pra, prit. Tashti. Tashti, në këtë moment duheshi të largu. Për mendimin tim, flas për kartë morale. Nuk u largun, po dreqë e mori, Basha bëri një listë sot. Po hajde të punojmë ta nxjerrim fitimtar PD-n, të djathtën dhe Bashën. Pastaj mbas datës 26, ti tregojmë Bashës në mbledhjen e parë të bëjmë forumet, mos dakordsinë tonë ose objeksionet tona për X ose Y problem. Po sot jemi në betejë, jemi në luftë. Turi ka shumë kulturë dhe ushtarake. Dhe mund ta thotë ky. A dish do të thotë lënia e shokut mbarë ose ngula mastike mbas shpinën në betejë? Është tradhti apo jo? Ë? Është tradhti. Ky është emër i rënd. Po duro drejtë e mori. Sepse nuk ndryshon dot gjë. Ti fole mbas u dorëzon listat. Nuk ndryshon dot gjë sot. Ti që po flet, po i tregon njerëzve, sidomos një pjesë të elektoratit gri, që ne kemi shumë shpresë ta marrim me vete, të pakënaqurit, ata që u mashtruan në 2013-ën nga 300.000 vendet e punës, nga mjekësia falas, nga llafet e bukura që ishin bosh brenda, sot i themi që shiko, se Basha ka një program ekonomik. Hajdeni me ne. Dhe këtu do fus një fjalë të zonës Teçer që thotë jore nuk në fund ditës qytetari shef sa të trashë ka portofolin. Portofoli trashë qeverisë e mirë, portofoli i hollës qeverisë e dobët, e keqe. Dhe Basha po rimshon ekonomisë për të trashur portofolin e qytetarëve. Hajde ta bëjmë së bashku këtë. Dhe mbasi të mbarojmë datën 26, drejtohen e kryetarit Basha, thonë zotë Basha, nuk jam dakord për 1, 2, 3. Po unë ka që nga 2013 s'kam dëgjuar si fjalë forume, që të këtë kundështuar njëri vendimet e Basha, ose ka pas disa cicimice të vogla në grupin parlamentar, pas gjë më shumë se kaq. Atë sot e gjetëm në betejën, kur them betejën finale, sot u gjetë që të dalim gjoja, ngrejmë zërat kundër ne emër të PD-s, po gjithë edhe në PD-ja, mëse edhe në vetëm atyre. Askush nuk është pronari PD-s. Gjithë ata që sot pretendojnë janë të promovimit të zotit Berisha. I ka marrë ai, i ka promovu, kanë arritë aty ku erë. Nuk kanë arritë me ndaj lloj integriteti ose fitore, kështu. I ka marrë Berisha, ka bërë të pallin zotin. Për çdo për të gjithë ata që po flasin, jo vetëm atë. Unë smerë me gratë. Zonjat, o flas mirë, o flas kur për gratë. Nuk merrem me gratë kur. Ka shumë njerëz që flasin.
i ka marrë zoti Berisha, i ka promovu, i ka çuar aty ku janë. I ka bërë ministra, dhe ministre, dhe këtu dhe aty, dhe sot nuk janë këta, ka ardhë dikush tjetër, i cili ka stafin e vetë, njerëzit e vetë, cilët kërkon t'i promovoj, sepse dhe i mendon për gjithë nesëm e të PD-s. Kjo është stafet i vazhdon. Po pse më ne do ta duam PD-n ose djatën, po vetëm kur jam në pushtetin në Karrigën, pse në momentin që unë jam në pushtetin në Karrigën nuk do ta duam PD-n? Po kush më solli në pushtetin në Karrigën mu? Un X drejtor se s'po hyj më lart. Që kanë bërë 100 abuzime, a më solli mu PD-n këtë pushtetin këtë Karrigë? E si do t'ja kthej sot un PD-s? Duke abandonuar dhe duke dalë fol kundra? Po s'kam fajun. Po me akull pa kur do bëhet. Po nuk do dalim ditë i themi m'fal njerëzve. A kemi bë gabime 200 gabime kemi bë. Po vetëm ti shohim njerëzit këtu dhe themi m'fal mërti, e bëm. E bëm se nuk dinja ose e bëm se vum njerëz pa integritet moral. Na falni. Është më e ndeshme kjo. Dhe unë kështu gjykoj këtë rast të moment. Dhe për prandaj po them që s'kemi pse i bim gjatë e gjatë. Hajde të punojmë bashk fort, fort. Dhe nëse unë po ndër klapa do të isha kundështari i Bashës, sot do të kisha dalë më shumë se të gjithë në krah, do të kisha vut krah, do të thënë, hajde shkojmë bashkë në betejë, se më 26 kemi betejë tjetër të dy. Do përballen betejë tjetër ball për ball në forumet e PD-s. Se unë s'isha dakord me ty, po sa do luftojmë me ty që të fitojmë betejën. Ky është moral. Kjo është demokracia dhe për sa i përket asaj që tha Turi, është e vërtetë dhe unë e kam bërë, por po ti referohemi Europës dhe fatkeqësisht dhe fatmirësisht kemi jetuar disa vite edhe në Europë kështu funksionon. Ne atje duam të shkojmë. Nuk kam luftë sepse ne jemi marrë deri sot jemi marrë me njerëzit. Europa merret me idetë, nuk merret me njerëzit. A e dini deri që deri para 4 vjetësh në Partinë Laboriste ishin dy vëllezër miliband. Vëllezër, dy vëllezër ishin kandidat për kryetar partie. Dhe kanë bërë fushat kundër njëri tjetrit, si shtaturi, dy vëllezër që bën fushat. Po është vërtet kanë dhënë prona ato të gjitha bën fushat. Kulturë tjetër aty. Është kulturë tjetër. Tash neve duam dhe 100 vjet shkojmë atje. Po ata hedhin një hap par, një rrugë sado gjatë fillon një hap. Ata udhim hapin e parë. Si e shifni vendimin e Zotit Basha për të përfshirë aleatët në listat e Partisë Demokratike? Korrekt, e shoh korrekt, sepse aleatët, për shumë, unë flasë për Zotin Gonduka, që kam respekt maksimal, ka një elektorat konsolidum, dhe ka elektorat personale, se ka bërë ndere pa fund, sidomos këtu, në këtë zonë Durrës, Shijaket, e ka bërë ndere pa fund. Duhet përfshirë pa tjetë në lista. Ka një elektorat konsolidum, duhet respektu pra ato vota që ka. Pa mërsi se e merë partin nga dikush tjetër, por Goni ka tërgu që ka. Dashej është një burrë shumë i mirë me integritet. Zoti Mediu, këtë radhë, i cili ka lidhje shumë fortë në Washington, ky nuk është sekret, i ka vënë të gjitha lidhjet në dispozicion të Partisë Demokratike dhe të koalicionit. Dhe kemi pas shumë shtete nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Për te faktit në Europë ishte ndryshe situata, por nga Shtetet Bashkuara të Amerikës ka pas një mirë kuptim për veprimet e koalicionit dhe të Zotit Basha, dhe këtu ka pas një rol shumë madh Zoti Mediu me influencat e veta që ka me miqësitë e tjera të tjera. Zoti Dule, Zoti Ndoka? Zoti Ndoka ka treguar që kur ka dalë në vete për kandidat dhe për kryetar bashkisë në Vaun e Dejës, ka dalë me votat e veta kundër PD-s, PS-s të gjithë, ka marrë ato 4-5 mijë vota që duhen për kryetar bashkisë, ka dalë kryetar bashkisë. Zoti Dule po ashtu ka një elektorat veti në pjesën e minoritetit Dropullit, Himar, Dhërmi, Palas, Vuno, që në ato, ka një elektorat që mështet, atë e pëse duhet në lëmë një është lista për këta njërës? Zoti Gjana u tërhojsh në Dibër? Kur ta keni këtu, kam thënë, thashi, kam bërë, jam largu dhe nuk kam qef të diskutoj për lëmëja. E kam dhullat të sërë. Zë Korriku? Pytja, qila është pytja? Përfshirë e latë dhe në listën e Partisë Demokratike? Nuk kishën që të bëdë tjetër. Sepse Partia Demokratike ka disavantaj kohën. Qofse partitë e tjera, pra dy partitë e tjera, Partia Socialiste dhe Partia Socialiste për Integrim, kanë fillu fushatën qysh në fillim vitit, pra që po themi që nga muaj mars, kanë fillu mirë punën. Partia Demokratike ka fillu punën para dy javë, para boni listat e hynin KQZ, bërë gjithë procedurët burokratike, dhe ka fillu, pra është mrapa. I vetmi bonus që pati Luli në këte ishte marveshe me Edi Ramën. Pra, ajo që i dha Edi Ramës, që i dha Edi Rama Lulit, ishte shumë. Pra, në t'i apësh një partije, që e ke kundështare, t'i apësh poste ministrore, drejtorie, tjere, pra, t'i apësh oksigen pa fund, me fjallësh, ndime madhe, që i bëhet Lulit. Pra, Lulit, në atë që kishte
humbjen kohë, kompensoj me këtë që i dha, po prapë si prapë, është po mrapa se këtë tjetë, sepse është kontestuar, shumë kjo marveshje që takimet, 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 shumë rapë që fëse tjetë i bimë për zdytë, ja për strejtë, qyteteve fshatë, a i se kara i herë. Pra kjo është disavantajë i madhë, me fjallë, kështu që, për ne jam me Moradin 70-80% dakord unë, ke lista, ke veprime dhe të gjitha këto që bërit, sepse janë edhe të qikë të nëzitu me këto. Pra nuk pati kohë, sepse normal, për pati i mujë kohë, me i shoshit gjonët, i bomë më mjësë sa kur ke 3 ditë kohë. Ato bile s'kishin kohë me i mush, qënë vetëm 7 venet e para, pa s'kishin kohë me fut venet 8, venet 9, venet 10, venet 11, venet 12, që i ka durë se me fjarë. Po qënë vetëm venet e para, që janë dhe venet e sigur dhe... Alatër vine dhe me numërët e butetës, për shumë futja, Zotit Duka shiko, e vendonë për mendimin tim, për mendimin tim, për mendimin tim personal, futja e Alatëve në listët e PD-s, i ka bërë nder PD-s, i ka bërë mirë PD-s, pra shëndosh PD-ja, jo Alatë, dhe Alatë dalë me humja të. Sepse, për shumë, këj mori shemull Gonen. Unë Gonen e kam, e njofë nga afrë, e kam shok nga afrë dhe e di se që fëqie ka, dhe ke partia që bëri, Gonen ndërtoj partia me struktura, jo partia kotë, e i ndërtoj si me qenë biznes, por nësi biznesmen, me nevin e biznesmenit, me seriositetin e biznesmenit, që kërru dy lega ka menu mirë, nuk t'i udhë kotë, nuk e ngurë lumi, thot e i legat. Dhe ndërtoj struktura, t'i rohë ndurë gjithë qytetet kërësore, ndërtoj stafet, e filloj nga hiqi, me fjallë se gjithë i partit marume, të që i parti që kështë ishe shem, luftejës e plak, këtë di dhe luftejës e shabë bëvaki, dhe mërë ndërtoj nga fillimi, filloj duke caktu numrat 1-2 në për qytetet, pra numrat kërësore, se si zomori 5 deputet, por numrat 1-2 filloj të izgja, ku, Tiran, Shkodër, Elbasan, fjerë, qytetet e mdhaja, rrethet e mdhaja, qargjet e mdhaja, fillu duke vu individ me reputacion publik, po dhe shumë të fuqishëm, nga gjitha drejtimet, dhe po t'i kapësh emrat aty në, pyetësh në përqaqjet e veta, çfarë të thonë? Edhe listën janë pozicione të diskutueshme. Ai ka dalë në humbje, po ka folur një shit ditë ashtore, ai ka dalë në humbje personale. Por ai ka ato parimet e veta pastaj, si Shiagas që është me një fjalë që po dhash llafen, unë nuk e shkel më me fjalë, sepse realisht Goni është poshtë katër vetave të tjerë. Dhe Goni është venali, ato tjerë kanë nga Tirana, këtu nuk e mbekon me listat tonë për shembull. Pse duhet ta vinë nga Tirana në Durrës? Nuk i mungojnë Durrësit figurat. Bylykbashi. Durrësi është qytet, po çe Bylykbashi, po Paloka, po ky tjetri që para Gonit me fjalë. Janë dy para Gonit me fjalë. Nuk po them Bylykbashi dhe Gogos. Mima, pse duhet jetë Mima para Gonit në Durrës? Pra punoj Goni i pesë që t'i japi impulse të tretit e t'i vi rralla këtij më mbrapa. Pra, ose punë lokomotivë si të hak vagon e parë dhe tretë. Jo, po e marrova në fletë. Mima nuk është doktorë për të qenë Goni është Mima. Në këtë pikë, po mirë pikërisht pra. Pra Goni këtu në të mes është ai që konsumon. Jo ai që e merr atë që do, sepse po ti të puna, kush ndetim çadër ty, kush dha impulse, kush më shtetin ditët më të vështira, kur fillon të u largua këto figura që thotë Moradi, ishin pikërisht ato njerëz. Pra këto njerëz por mund duhet ishin një çikma cipër, me fjalë një çikma cipër. Ah, më fal, ai përmendi çadrën. Kriter në listë ka qenë çadra. Jo, mirë, normale, sepse drejtar dhe çadra. Normale, normale, me çadrë të angazhuar. Sepse pra e kam fjalën që në këto pika me fjalë jam miçik. Pra, për mua Luli fitoi me këto që futi mrenë, nuk ka dalë me humje. Edhe vendet që ka caktuar janë vende dyshimta, nuk janë vende të sigurta. Veni 4, veni 3, veni 2, veni 5, prindit e tashi, ke 5 e kaloj, se janë 3 partime, nuk janë 2, janë 3, po t'ishtë vetëm pësë, me për dënë, si di kur, ishën bukuria to, 8 njoni, 6 tjetër, 7 njoni, 7 tjetër, më regullë farë, prindit se kene lirë metën tashi, 2-3 të dhjërë mori 2, se zbë, se i ka dhënë 10 drejtorit e në mëja Durësit, i ka 10 drejtorit e në mëja, e kur udhën, Portin, AKU-n, Aluizmin, patentat, etjera, etjera, që tashi së më vinë, drejtorit e bujësis, gjithë i ka pas, Do rrisi pa tjetër elektoratën e se ka punësu, e ka bonere, ka dhonë tender, e ka dhonë... Pra e ke dhe këtë mlojë, do të allogarizit dhe... Pra, ngushtohet... Sa pretendon LSI-ja në Durrës, zoti, korrit punës? Unë për mendimin tim, LSI-ja pretendon 4 e 5 me fjallë... Ju me mesurin e ka në tajë, në tonë si... LSI-ja 2 i ka të marrëra dhe të nëton 3-in për mu, me fjallë. Ato thonë e kemi... si për katërës, me fjallu nuk e di se do arizoj, nuk mund të bëjt dodon të shetë të, ja nuk mund të bëjt dodon, sepse, si sa është e ma për para, të fushatë e kemi ndjek shumë ftofët, dhe pëtë i uje, dhe... nuk jemi marina, pëtë i unë e shofë që do i humi vote e katë, me fjallu, nuk e shofë pëtë i unë fitus e ndurës, sepse votet pëtë i us janë shpërndame, ke pëseja, është pëseja të shkep vëngjushe, me fjallu, është magnet votash, ka bo 5 fushatë, ka fitu 4, ka humi një, 5 ka bo, 1 ka hum, edhe logarit 3 ka fitu duke pas partinë demokratikë në pushtet. Me fjallë, kështu që pritje, o e fort, kështu që PDU në shof zbet, e shof zbet,
qafshë e gabuma, edhe ato të PDU-s të më falen, me fjallë se nuk kam asi gjë, kundra, bile unë e respektoj, kam shumë shok qamër, me fjallë, shok shumë të mirë, me fjallë, që i kam të vjedër, por nuk e shof të fort në Durrës, me fjallë, sepse ka shumë grupe interesit Durrës, që dalin për te PDU-s, në grupe Durrës, qytet, me portë modhë, me bizneset në haja, me interesat në haja, qërgullojnë vlera monetare shumë, edhe interesat dhe në këto forcët në mdhaja me i fjallë. Edhe për ne për them që këtu e shovlojnë, këto treshja, si do i ndajnë të shi, do më thonë, këto treshja votat, si do danë 7, 5, 2, si do danë 3, 4, 7, 6, 7, ka disa kombinacione me i fjallë, po gjithë një e shovë ma mirë pësën, për atë që thash më përpara, o shumë përpara me kohën. E kam fillu shumë shpejt të organizum, punoj shumë, kam fillu qysh mars, Zoti Basha, me grupe me gjitha. Tirana, si e parashikoni, jeni për ditë aty, du me thëmë? Unë, si mbas gjykimi tim, në rrasin më të keqë, në rrasin më të keqë. Në Tiranë, po dhe me 14 deputet, në rrasin më të keqë. Me gjithse Meta tha mbrëm që do marrë LSI e 14, atë pashë qik letrat se tash mos ka shku 24 deputet Tirana, se 14 njën, 14 tjetë i bistë të tëtë, 14 tëtë i tjetëri, që që zdilë të numërit deputetve. Po, si do qoftë, unë gjykoj që PD-a do marrë një rezultat më të shumë të mirës të në 2013. Thash, po punohet shumë me strukturat, po punohet me njerëzit kokë në kokë, derë në derë, gjykoj që kjo do jabë rezultat. Neve nga lista deputetve në lagjen në Mini Bashkin 3, kemi Zotin Bogdani, është Gerd Bogdani që punon, kemi dhe një komunitet jo të vogël tironësish autokton, dhe Gerti është një përfajsut dinjitoz e tyre, kemi dhe një pjesë të komunitetit Dibran, aty, që Zoti Basha është përfajsut e tyre dhe në 2013, në 2011, kur Zoti Basha ka në dhe përrejta bashkije, në bazë vitit rezultatit të 2005-ës, aty ka rezultat historik të dëja. Po punohet pra me të gjithë komunitetet në veçanti dhe me të gjithë njerëzit dhe me grupe dhe me familjet dhe me të pak naqurit nga radhët tona dhe me të larguajt nga radhët tona duke u bërthire, ajde riktheu në këshpia ju i prapë, shkut ke LSI-a për një vënd pune, okej, ju mirë kuptojnë. Dje bërë këtë, pra, më leoni të transmitoj fjallë dhjeta Zoti Basha në mitingun me Mini Bashkin 3 dhe një dje. Bëjnë një thirë, thotë, djetë njerëzët të rikëthejnë në shpinë e tyre, kanë shku për një vënd punë, normalisht është situatë vështirë. Një vënd punë është eksistencë, një vënd punë është mbajtja gjallë një familje. Duhet i mirë kuptojnë njerëzë. Atër, ti bëjnë thirë të rikëthejnë. Të rikëthejnë dhe vëndin e punës nuk kam jo aprek njeri, po të rikëthejnë ke shpia tyre. Sepse nuk shkon të të rinjë. Me që përmëndet Zotit Meta, dhe me thënë, a i... Jo, nuk përmëndet Zotit Meta. Thash, kanë shku të emision të kolegu tim, Roland Qafoku, dhe me thënë, ka bërë kritika tash për në ndajtë në Zotit Rama. Si shifni këto reagime në këtë kohë? Zotit Meta. Do t'ishin më dinjitoze, më të pranushme dhe më të besushme, po t'ishin bërë para 2 mujve. Po t'ishin bërë para një viti. Po t'ishtë larguar nga qeverisja. Sepse në momenti që... Jam për efekt elektoral, të më thonë. Në momenti që nuk larguash nga qeverisja. Sa do të më shash mu që jam burri keq, në qofë se ti je bashkë me mu e kemi të dy kusurin. Natyrisht në raport me proporcionalitetin dhe që kemi numrat qeverisje, po amon bashkë fajtori jemi të dy. Dhe kjo nuk shkon, nuk një gjitë, për mu. Nuk një gjitë. Zoti Meta e di vetë politikë në vetë dhe punë të veta, nuk mund të gjykoj dhe as mund të para gjykoj. Strategjinë dhe ati, aji e divesje e ka ndërtuar, shpesherë është mëj paparashikushëm se gjithë tjerët, thonë që i përkryetarën e PS-shit është i paparashikushëm, për mu që e njofë, që 15 vjeqë shumë i lexueshëm, Zoti Rama. Po, absolutisht. Unë di se qëfar do bëjë dhe mas i muaj aji, sepse e di si funksionon. Se nuk ndryshon njëri nga 15-15, që i sojër. Sa do të lexoj, sa do të sofistikohet, karakteri është aji. Por... Zoti Meta nuk e njof nga që nga afer, është shumë i paparashikushëm, është lojtar i vjetër, nuk di se si do të i kombinoj gjërat, por që nuk qëndron fakti që a i kritikon sot bashkaleatin e ti, janë të dy bashkëpajtorë. Qofse ka një gjë që nuk shkon qeverisje, kanë të dy fajnë. Qofse ka një gjë që nuk shkon me kanabizimin e Shqipërisë, kanë të dy fajnë.
Qofse ka pas probleme me korrupsionin kanë të dy fajin. Qofse ka pas probleme në qeverisje, të dy kanë fajin. Ai mund ta ketë 60% ky 40 ose 75-25 futet si dush, nuk ka rëndësi përqindja, të dy kanë faj. Dhe nuk ngjit asgjë sot. Sa do të thush, shash të bësh. Pastaj unë që ta mbyll këtë sepse u zgjata, unë besoj shumë te Bashaj. Dhe s'kam qef me as me metën, as me kryetarin PS-s. Unë besoj te Basha. Besoj te Basha, më lejoni të them që te Basha më njoh që 4-15 vjeç ose më të ri hala. Besoj te Basha si një djalë i shkëlqyer. Djalë i shkëlqyer i dy prindërve fantastik, po që ka qenë një djalë model për familjen, një nxënës i fantastik, një bashkëshort i mrekullueshëm, një mik për te faktit çfarë thon në përmendje i shumë i sinqert dhe shumë besëmbajtur, dëgjoj këtë fjalë regjistroj. Basha është besëmbajtur. Të paktën nga eksperjenca që kam marrë shumë faktikisht në Basha është besëmbajtur kur t'jep fjalën. Të paktën flas në raporte personale. Dhe unë e kam quajtur këtu kur zgjedh për herë të parë në 2008-2009 në media thosha PD-ja duhet ta mbajë se është një diamant i rrallë në dorën e PD-s dhe duhet ta ditë ta shfrytëzoj. Unë besoj shumë tek Basha. Besoj shumë që ai do të arrijë një rezultat të shumë më të mirë se sa 2013-a, që ishte një goditje shumë e rëndë, që na erdhi dhe nga brenda shtëpisë tonë, nga LSI-ja dhe nga njerëzit tonë, na erdhi nga brenda shtëpisë, ata që përmena që nuk bën detyrën, por edhe abuzuan në detyrën. Dhe njerëzit ishin pak naq krahasht qeverisjes. Dhe besoj me emrat e ri dhe me ekipin e ri qeverisës që po përgatit, që janë gjithë shkolluar për ndihmë nxënës të ekselencës. Nuk kanë si tash se u bëm tu përmend emra, nuk gjej se pëlqen. Un përmend çdo lloj emri, por kur kam përball. Kështu kur s'kam njëri përball, nuk kam qejf. Janë nxënës të ekselencës në universitetet më të mira të Europës, do të shikoni dhe do habiteni kur të shihni. Me ndihmën e Zotit, Basha do të ketë mundësinë ta krijojë qeverinë. Atëherë do të bëhet një ekip fantastik dhe atëherë jam besë plot që do ndryshoj diçka për Shqipërinë dhe në atë moment do t'i bësh atyre njerëzve, ej, ju lutem, mos u largoni nga Shqipëria. Lerim e kam pas dhe unë dilemën të ria po të largohem nga Shqipëria. Për shumë arsye, dhe për të ardhmën sportive të imbiri, por edhe për ekzistencën time. Kam 4 vjet që nuk punoj. I me shoqë ka 2 vjet që nuk punon. Unë nuk kam vjedh. Unë nuk kam pasurira të vënë me korrupsion, se s'kam qenë as ministër, as deputet, as kam pas në i post. Unë kam punu gjithë jetën e djersën e ballit. Shqyqyr, më falë, se zoti madhe. Kanë ndru jetë prindit, në kanë lënë nga një apartament, diku me qira, diku këshu dhe që sigurim e egzistencët. Po të gjithë kemi mendu që një dit, në qofë se këtu s'do ndryshoj dishka, në qofë këshu do vazhdoj kështu, të shesim qita që kemi dhe të ikim që të pak në fmit kemi të ardhën të sigurët. Sepse është e turshën që djalin për ndikjen sport është i biri Murat Bashës. Nga kryetari bashkisë Tiranës, që i ka me në këfiqt. Është e turshme. Jo vetëm që i shkrin ekipet, por nuk i jep as shpërblimet që i takojnë të detyrueshme vendime këshillit bashkiak. Jo vetëm atit, po dhe Luiz Agegës nuk e jep. Edhe Jurgen Uldedës, çunit Tonin Uldedës. Nipit të deputetit Gjokës, Gjok Uldedës. Është nën kampion Evropë në boks. Luiz Agega është nën kampion Evropë në atletik, nuk i jepin lekët. Pse se ju ka dhënë Lul Basha? Kjo është e turshme. Por për të gjithë, pra njerëzit në fund rezistojnë. Jeta vjen vetëm një herë, kërkoj një zgjidhje tjetër. Atëherë në momentin që Basha do të kryen dhe thë, ej, mos ikni. Sot ka lindë shpresa për Shqipërinë dhe me fitoren e Basës rilind shpresa për Shqipërinë, mendoj unë. Zoti Korriku, kritikat e Metës ndaj zotit Rama, besoj edhe ju e keni ndjekur. Kritikoj të dy, edhe Bashën edhe kryesisht ndaj Ramës, si domethënë po. Tash ti të intereson kjo pjesa e Alatit, Alatit fundit, sa i tjetër është Alati para fundit. Me fjalë. Unë e shikoj si pjesë të teatrit fushatës, nuk janë kritika të dalë nga subkonsciencia e vërtetë e fjalë individit, është pjesë e retorikës për të maksimizuar votat, për të marrë sa më shumë vota, për të marrë sa më shumë deputet. Dhe është normale sepse edhe nga ana tjetër janë bërë kritika edhe në adresi pra që ka një sul ndaj ndalësisë, domethënë. Lojën e filloi drejtorësh, edhe Edi Rama sulmon. Me një gjuhë ndoshtë çik më sofistikuar, po sulmon. Pra
tha bosnjëzime në qeveris, pra ndarja me pjesë. Pra që nuk e dum kështu, e dum që tjetë një udheqe, e të punojme, fjetralizojt e tyre, sepse kjo pjesa e këtyne partive tjera që morin pjesë, prish punë si mas Ramës. Pra, e akuzoj Ilir Metën, pra partinë në sejnë që ka frenu punën, reformat e tjera tjera. Pra qëfëse se kishin qenë këto, dhe kishin qenë rezultate më të mira. Pra këtu filloj, spundo, pra mënyre se a i pokërkon 71 votat për të preashtu Alatët, pra nuk do në drejtojmë Alatë, gjë që e ka një ndrët vjetër, me thënë drejtët sepse dhe në 2009, a i pra ne humi, sepse desh vetëm dhe nuk bërë aliancë me Ilir Metën, la vetëm, që i mora do 4 votat e fashme, që pësaj ato votat janë themeli, i në gjithë ngrehinës që ka ngrejtë Lisia. A tu i filloj Lisia, ka 4 votat, tu i filloj gjithë ngrejtë janë ngrejtë që shkoj pësaj 16 votat kse rrallë, qoj ka 20 këshiltarë në përkshillet bashkjake, qyteteve të mëdhoja, pra e maksimizoj partinë. Tu fillon edhe rritë. Ta shoh, jam shumë kurios ta dis, ta shoh si do dalin këto votime. Kur ka dy korrente që sulmojnë me fjalë. Këto dy që janë ata mënë edhe Ramën edhe një Pashan me fjalë. Qofse ky do marrë. Duket humbi apo rritje? Qofse ky aty do ta shohim. Këto exit poll-et që janë bërë, Piepoli është i fortë, ka gjithë zgjedhjet ali i ka parashikuar me dizavantazh shumë vogël. 0.1, 0.2 për shumë, për shumë të të Rencit e parashikë, me 0.1% e ka boj referendumin që u bë për Rencit për ndryshimet në kushtetutën italiane. E kam fjallin për realitetin shqiptarë. Edhe këto në 2013 një ranë kohë, edhe në 2015 një ranë kështu, dhe më dhe nuk ka, kanë qenë kompanija sondajgjiste më aftë që ka sëndu në Shqiprimeve, ka qenë më afra shumë, më afra realitetin, nuk e disë të dali se rralë, me gjitha dhe nejme ala shpeta, edhe për të vazhdu këtë që thamë, atë kohën e humi që ka Partia Demokratike. Nga ditë në ditë shofë që përmisohet, që ofë e pashë ndryshe në fund javën që kaloj, ndryshe ke këto takimet e tjera. Ka më shumë njerës, ka më shumë retorik, ka më shumë entuziasm. Fillimisht ishin sheshet shumë të dobta, entuziasm shumë i dobet, takimin Bera dhe këto që bërë Luli ishë shumë të sforcume, shumë të dobta, po të shofë është të që kanë ardhë, nga fillu nga hënë e këne mradhë, janë më të forta, më... edhe me ti, ke popit me nivell, jo, përëndimorë, si që kemi në shqiptarë, sepse a që kemi edhe ngritën të shqesi popë, nuk është se kemi inteligencë më shumë se sa venet përëndimore, Danimarkë, Suedia, Italia, ne kemi nivell inteligencë 8-10%, 8% e kemi bazë, ato kanë 20-50%, pra gjusë për gjusë, gjusë për popullë inteligencë, gjusë për popullë, kështë neve kemi shumë atullët, pra dhe neve lezojmë shpetë, që thonë të nuk lezojmë shqiptarë, ma kolega gjithë, për herë mërë të veshë, për që të vëthojë, me fjarë, për herë, që kërë shifë mi tini dhe nëzirë direktet e, me fjarë, shifë mi tini dhe opozitës. Nga mënyrë në shqiptarë realizohet me telefonatat, shifë mi tini dhe opozitës, delë për herë se kështë të fitojë, vetëm aty shifë, pjasmarë e entuziasë, po i pejtë të dy opozitës është rrugë të marë, me fjarë, po si pejtë të dy e të kompjarë, se shtetit qëtë në zorë burë me listë, më mandi mi tini dhe se liu 2011, kërë mu shtirona me trëmë, ditarinisë i bone, se shka i ditë, kam vuj fest një anarë, dhjetor, oj fest rinisë, ka qeni mi tini i zakonqëm, me ja pas zili dhe sheshi të në nëmen në kinë, me vjarë, kërë atë punë në rezultate, kurse kur dhe në opozita më shesh, aty pastaj vej gjishin kohët. Këte nuk e pata pak e opozita javën e parë dhe ditëshin e parë. Ka dy ditë që e shofë më ndryshe, e shofë më mirë, pra po rekuperon, a do arrit të rekuperoj shumë. Unë lusë që të rekuperoj sepse kemi nevoj për dy komure, nuk kemi nevoj edhe për një. Të majtë kemi, s'kemi djathë. Majtë e ka linë qurë, ka linë Krishti. Krishti ka qeni majtë nga to që bënë nga veprimet, filantropia, tjere, tjere. Puna me bëtë djathë, djathë vërtet, djathë. Se kemi në djathë, po djathë në reforma, sepse kjo partia jonë e djathë. Edhe bashkë qeverisit, kjo partia jonë e djathë, kjo partia jonë e djathë, që kemi ne që e pretendojnë për qendrë djathë, është majtë se majta në veprime. Gjithë reformat e mëdhoj që ka boj, ka gjithat majta, ke prona, ke toka, jonë reforma grare, ka boj reforma grare, reforma super të majtë, që tu filloj me i fjarë. Kështu i ne kemi nevoj me një djathë vërtet, që merë vendime, që radikalizon një jetën kërë është për të radikalizu, për të ndërhy, për të bërë, me fja atë që ka bërë Thatcheri në Angli, që kemi modelet, atë që ka bërë Reagan në Amerikë, të janë modelet djathës, De Gaulle në Francë, të janë modelet e djathëve, vërtet që kemi pa ne. Ne kemi nevoj për një të tilë, që pri që se kemi hala, sepse i kemi qitë ka shkolla komuniste, u dhejse dhe djathë. Êshtë debat shumë i gjerë, zotë i Bashat, tek
tek sondazhet. Sa të besueshme jam. Kemi disa sondazhe këto të fundit. Shiko. Po të hap eksperiencën time me njërin që përmendesh të Gorriu është edhe i për marketing, domethënë që po, që do të interesonte. Po, po të hap eksperiencën time me zgjedhjet me presidentin Trump në Amerikë. Bashkë me bashkëshortin time ishim në atë kohë stërvitje djali në Malinezi para se përgatitet për kampionatin evropian dhe gjithmonë me këtu skemi as i kusht, as i për kujdese nga shteti. Me ndihmën e sponsorëve, ai stërvitet 5 javë në Malinezi. Ka kushte më të mira, ka mundësi, sepse këtu më dashme hap palestrën Slane, i erëm ditë 2 orë, kurse atje bëhet 3 herë në ditë. Për tek ti fakti, dhe sa po visha nga stërvitja mëngjesit e drekës dhe e darkës, pyetja parë që i bëjsha bashkëshortit të tim ishte, si duken sondazhet? Mysybet, thoshte mu, është 15 pikë mrapa. Si ka mundësi më të shohë? Dhe po e hapsha Facebookun dhe i shkrusha miqve të mi që kam në Amerikë dhe kam jo pak legalist kryesisht. Thoisha, sa më si duket situata? Fito Trumpin, thoshin mua ata. Nëse e mbyllsha Facebookun unë i thoisha bashkëshortes, bo, ata shkretët gjithë ditën në punë nuk morin vesh nga politika. Po mirë, thoisha, ktheje ke Franc Dyshi, se ne kemi jetu ca vite në Paris dhe njohim me frëngjishtën. E ktheje ke Franc Dyshi, fillon dhe Franc Dyshi, Hillary Clinton këtu, Franc Dyshi më kontrollon me 10 deri në 12 pikë para, thoshte. Oh. Kthejmë ke Italia, ne gjëshim ke Tele 5, ke Italia, unë ke këto, fiton Hillary Clinton këtu aty. Pra, rezultatet ndryshme, dhe thënë. Gjithmonë fitore, kur filloja ditë e votimi, ndoli gjumi se si të qoftë në mjes, hapë televizorin atje, shof, Trumpi kishe shku për para dhe ata të një shikosë, dhe rekuperoj këtu, dhe jo që nuk rekuperoj, por e thelloj rezultatet atje. Qa du me thonë? Sondajet, sidomos dhe në Shqipëri, janë qikë vështira. Nuk e dija ka bërë pjepoli për Trumpin, por sondazhet në Shqipëri janë të vështira, sepse siç po thoni edhe ju, unë e vrej në fushat. I shkojmë takojmë njerëz a mund të mos shef në një nga ato financa se vinë kapuz në gjop. A mund të mos shef në një nga këta të elektrikut, mos sa si kemi zyrat me PS-n afër, mos kanë një aty se vinë këtu na kapuz në gjop, na fusin faturën e dritës 5000 lekë. Ky fakt ekziston. Pra ka një ndrydhje, nuk janë të por sidoqoftë, unë jam plotësisht dakord me Turin që neve ishim gjatë gjithë kohës në çadër, duke bërë një protestë dinjitoze. U dol nga aty, u fillu fushat, pra u bën lista dhe u fillu fushata. Natyrisht motori sa të marrë xhiron do marrshin e parë 2, 3, 4, pastaj shkem këy pesti. Unë gjikoj këtë fushata PD-s tash ka kaluar marrshin e dytë, ka këy tretë. Unë besoj të një sondazh dhe vërtet do të sondazhin javën e fundit. Kur ti kemi marrë xhiro tamam, kur ti kemi marrë xhiro tamam do të fut marrshin 5 dhe motori i makinës elektorale të PD-s të vënë me kapacitet të brapa, po bëm brapa PD-s, prandaj nuk janë vërtet me kapacitet plot në punë. Atë do ta gjikoj një sondazh, por unë do t'i besoja më shumë rrjeteve sociale. Janë në Amerikë Trumpi ka fituar me rrjetet sociale, nuk fitojmë dot me CNN-in kundra, BBC-n kundra, vetëm një. Gjithë kundra kishte. Jo, ka pas vetëm një që ishte një televizion, nga televizionat e mëdha të gjitha ishin kundra. Gjithë kundra. Po një televizor vogël kundra ke Amerikën. CNN, New York Times, dy mediat më të mëdha, e shkruar dhe vizive, kishte kundra. BBC-a nga nga tjetër kundra, këta tjerët në Europë gjithë kundra, fitoj. Edhe Brexit-i se parashikon, sondazhet, nuk fitoj, thoshin Brexit, nuk do dalë Anglia, nuk, asin se parashikon, edhe pra, i Anglia. Dhe Europa që nga bërë vështirë, atë nuk di shtë të temë për sondazhet, po unë shofë që PD-ja për ditë, dhe këtu jam 100% në Turin, ka një fushat elektoral në ngritje. Zoti Basha po tregon një oratori të shkëlqyer për mu, si mas opinionit tim. Po i cek problematika që shqetësojnë shqiptarët për ditë një nga një. Kush është rrisia e kësaj fushate, zoti? Rrisia e kësaj fushate është qytetaria dhe europianizmi. Dhe kjo, si pasoj meritës Bashës. Këto du të apërmen gjithë. Basha vjen nga Europa. Basha nuk po merret me njerëzit, Basha po hedh ide. Basha po merret me ide, Basha po merret me ekonominë, me xhepin, me portofolin e njerëzve. Lej llafet e bukura nuk na shkojnë. Po patën portofolin bosh, bëjmë dha zgjo. Si u marr dot me dhon një kafe, po patën portofolin bosh. Atë të trashin portofolin e qytetarëve. Si? Dhe un kam bër dikur një artikull që quhet Revolucion. Dhe kur kam përmend historinë e Reaganit dhe Thatcherit, si u shndosh Amerika dhe Anglia ekonomikisht. Dhe Thatcheri dhe Reagani, të dy që erdhën në të njëjtën kohë dhe që e fat për Europën dhe për Amerikën, patën një bashkëpunim të shkëlqyer. Ata erdhën në Berlinit. Po të mos ishin ata dy do kishë vazhduar çik më shumë loja. Ata erdhën murin e Berlinit me bllokimin ekonomik i Rusisë, me rritjen e shpenzimeve për luftën e yjeve
Rusia i ndoqi deri në 600 mijë jo, po trupi patallarga më se miliard dollar buxhet nuk i ndoqi dot më. Sepse çoi buxheti për ekonominë shkoi 25% 75% për ushtrinë. Fillon të vdek për bukur rusët. Atëherë u bllokou ekonomikisht, u detyrua të rrëzojë murin e Berlinit dhe ra komunizmi ose perdi hekurt. Perdi hekurt. Pra, ata krijuan një gjë, dhe kjo është e thjeshtë. Jo lë mosha në Francë të në shomazh. Jo lë mosh për njerëz që rrin pa punë. Por hapje vende punës duke ul taksat. Ti je pronar, turi është pronar i një kompanie të madhe, bukuri. Jo ti japim 100 njerëz që rrin nga 100 lek. Ta bëjnë një shpërndarje si ata të rrinë nga shtëpia, sepse ata bëjnë burim i veseve dhe i kriminalitetit duke ndej pa punë, duke marrë një pagë që sigurojnë jetesën. Jo. Juve si biznesmen, t'ju sigurohet mundësia duke ju ul taksat, të merrni ata 10 njerëz, po të mos jepni nga 100 lek, po të jepni nga 1000 lek ose 10000 lek, me cilën ata të jetojnë me dinjitet dhe mbajnë familjet, por duke të ul taksat ty si pronar. Kjo është gjithë skema. Këtë skem përdori Reagan, këtë skem përdori Thatcher që shëndoshën ekonomitë e vendeve të tyre. Ulën taksat, u hap punësimi. Shtimi takse do paksoj punësimin. Sepse ai bossi ose biznesmeni që ose dysh nuk ka para për të paguar tepër rrogën nëse rritën taksat. Ata do shkurtojnë vendet e punës që ti përgjigjet taksave. Në momentin ti ul taksat, ai do shtoj vendet e punës, sepse ka dhe një politikë nxitëse që Basha e bëri qyn bashkitë të Tiranës dhe vjen keq që nuk i bëhet i hon. Basha ka bërë politika të shkëlqyera punësimin në bashkinë e Tiranës dhe politika të shkëlqyera pa ulje taksash. Ka ul 41 taksa. Edhe kështu. Nëse në kur ishim në Këshillin Bashkiak, hoqi lojrat e fatit, i çoi ke kombinatë atraktorëve që nuk zbatohet ligji sot kësaj dite, i hoqi nga Tirana, sepse qyti gabit se xhepash. Del njeriu sa me 10000 lekë nga shtëpia, poshtë ka lloton, po hyt i boi zeftot. Ledha të 10, kthehet në shtëpi pastaj kërcen dhe pistoleta se druni me familje sepse ata i thon pse nuk solle buke, pse nuk solle gjona që bënë me ble, i le lekën bixhos. Atëherë ti marrin sa ditë lojrat e fatit i çojmë kombinatë atraktorëve që është shkëlqyer kjo. Nuk u zbatosi dhe. Bëri politika të punësimit dhe thoshte, çdo kompani që punëson një njeri, o 2 o 3, ti ulen për një vit taksat kaq %. Më lejo të gaboj tash, nuk mund të them shifër kur nuk e kam parasysh sa ka qenë shifra. Si e siqit hapi punësimin në për Tiranë kur ishte kryetar bashkie? Taksat dhe tarifa, ulin e taksat dhe tarifat në qytetin e Tiranës. Dhe këto ishin politika të shkëlqyera. Këtë do më bëjë në qeverisje. Tuli taksat, tuli tatimet, tuli tarifat. Dhe kjo do hapi punësimin, sepse po sua punësimi njerëz dojnë me trajsen krapër Gjermani. Kaq e thjesht është. Dhe po ishin njerëz me trajsen krapër Gjermani. Lindja pra plakja po shtohet me shpejtësi. Ne po lindim shumë pak se sa vite përpara. Vite përpara kemi në 90-të kemi pas një lindje të shkëlqyer deri në vitin 2001-2002. Ka ardhur lindja e para për punë e karrierës, edhe zonja duan të bëjnë një karrierë etj etj, por edhe si pasojë e gjendjes ekonomike. Sepse sot fëmia do iPhone, nuk luajnë ke rrugica futbollit i bën gjyën copë si kemi bënë. Po ulen para kompjuterit, telefonit, televizorit, do iPhone-it. Ka ndryshuar jeta. Dhe nëse ti sa plotson do fëmis, nuk merr guximin të bësh shumë fëmijë. Kjo sjell si pasojë plakën e popullsisë dhe mungesën e pensioneve. E si do politika gjithmonë të reja. Zoti Korriku, po përfitet një koalicion i mundshëm PS-PD pas zgjedhjeve. Si është? Nuk e logjikoj. Ja, nuk e shikoj. Nuk e shikoj, duket të retorik politike për të qetsu palët, duket diçka utopike që partijet e mëdha dhe edhe vetë nuk e kam dëshirë të bëj aleancë për dëmë, ose të cila ka pjesën e vetë, njërën pushtet të edhe në opozitë, bëhet rotacione, të edhe, të dhja bashkë nuk i shafdo dhe nuk bëjtë të analizë. Nuk ma merë mendje se do bëjmë bashkë. Do zgjedhin sërish me etëm? Pa, unë them po. Zoti Basha? Nuk, sinqerisht nuk mendoj fare për këtë gjë. Unë nga natyra jam optimist dhe jam besim plot që për dhja do fitoj e vetme. Në mos do fitoj e vetme, do shkoj shumë afër numrit dhe do kemi nevoj për pak vota, pak deputet. Nga LSI-ja? Nuk e di cilët gjinden në çdo moment, t'jesh sigur që kur vjen puna që afër pushtetit, si që është e gatshme LSI-ja në 2009, mund të ketë shumë deputet dhe anas jelëtasën. Por nuk di të tem për koalicionet, nuk e mendoj, sepse në fund fare nuk është dhe detyra ime ta mendoj. Unë jam askushin të drejtim, unë të zbatoj
vendimet i do marrin strukturat, kujt si për të vendim, asë ne e ka kollaj, gjen rrugën e vetë. Por unë po mendojnë fitoj, luftoj fort dhe punoj fort i fitoj PD-e vetëme. Dhe them, sepse edhe pare se fillon dhe misioni, Arturi tha i gjo shumë bukur, tha përmëndi një emër, që shiko se Finani me këto veprimi që ka bërë ka shi qytetarve ti do digjet. Dhe unë gjikoj që edhe se nuk shprehen shqiptarët, po dhe ne kemi informacione për te sondazheve, i ndjekim të gjithë mitingjet që bën edhe pushteti, pozita, i kemi të regjistruar nga ato buzat që shkojnë, të gjitha që bëhen, po ato që bën i bën me njerëz janë aty, nuk ka ato buz me çu, me as qytet, as në Berat ku ta turi që mund të ketë një mitingu i vakët. Megjithsa fillimisht me ca diun Basha do bëj dy ture. Të parën e ka Town Hall, të dytën do e bëjmë ti. Normale, jo. Sa diun? Do bëj dy. I parë është aty ku tham, sa të bëjmë në mënyrë organizimit të fushatës. Edhe dyta, sepse shiko, diskusi politik i Bashës ka ndryshuar shumë raport me atë që kishte në çadër. Tjetër gjëra than çadër, tjetër gjë pra tashi problemi është ndryshoj ajo lloj gjuhë, ajo lloj retorike që ka luke kjo tjetër. Kjo tjetër që do bëj prapa do të vete, do bëj punë vet, sa të filloj ti preki sentimente të e drejt, po në çadër ishim gat, më thonë se ishim. Jo, nuk po them, nuk po. Në çadër ishim prag lufte. Nuk po. Në çadër ishim prag lufte. Qëse për shkak të thotë do ta hudh mlan, nuk e thotë do ta hudh mlan, është ai vet. Ai di, do të fshijmë. Ai di, ai ti hapim kar. Ai di se sa vështirësi kemi pas. Ai di pse kemi bërë më pak njerëz turin e dytë e tretë në çadër. Ka qenë shumë e vështirë që të mbashë shumë njerëz mos i sulëshin kryeministrisë. Po them ka qenë e vështirë, kur them vështirë. Kishte një rritje tensioni domethënë. Çfarë the? Ka ndash me hy me shqyrë me kryeministrin, me djegmër. Sepse kishte hartu njerëzve, pa punë, pa buk, ku do jetoj thotë. Ka shpirti me dalmër thotë. Më mi shkojmë burg nëse i kam sigurt gjitha. Ka qenë shumë e vështirë dhe Basha gjithmonë një theurdhë, ju lutem natën mos ket më shumë se 100, 150 vet, 200 vet maksimumi, se nuk kontrollohen. Se lodhen njerëzit. Po, ajo një çadër ishte. Një çadër sa do ka atë fuqinë, me mlaq vetë do mledhe sepse aq është një çadër, pra një shtëpi, sa vetë më. Kështu që normalisht ai nuk e kishte hallin ke njerëzit. Jo, kishte. Ai kishte me. Jo, nuk ishte hallin me mledh njerëz, hallin me atë ide. Ah, bravo. Çfarë bën se ngatarro? Mos e ngatarro çadra, ishte simbol. Ishte një simbol që ndërtohet. Ai aty ndërtoi gjithë ato aksionet e vet. Basha kishte mundësi dyrën ditë fliste ke çadra duke u ide. Normal. Duke vazhduar luftën politike. Po po them, çadra si simbol, pastaj për te. Aty ishte puna, ashtu njerëzit mlidh, aty bëjmë ti mlidh para. Ishte vështirë të mbashin. Ishte shumë e vështirë të mbashin. Dhe nga aty ishte ungjis. E ka përjetuar nga brenda zoti Bashë. Jo, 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 më nuk. Nga aty ungjis kam ide e revoltës. Nuk e ke ide. Ungjis fryma e revoltës. Çadra shifshin gjithë televizor tre ditë për dhë. Kurse sot jemi në një politik tjetër. Politik të tensionuar, situata shumë e qetë. Nuk ka më tension. Çadra kryu misionin e vet. I rizbuloj qëndrëstarët, i rizbuloj njerëzit me integritet, dhe sot jemi një situatë të paqët, ku po shkojmë drejt një standard evropian dhe në bërën e fushatha elektorale. Vazhdojtë mështes katër ciprisht, fuqishëm dhe pas një më dyshe ide të kryetarit Basha, jo thjeshtë se është kryetari i partisë, por sepse besoj tek Basha, te integriteti i Bashës, tek gjitha. Po tregon një nivel shumë të lartë, artikulim, besoj që bim gjithë dakord, artikulim të nivelit shumë të lartë, jo vetëm si hedhje ideje, po si dhe parashtrim, zhvillim të ideve që ka, po godet për përsëris, aty ku i dhëm njerëzve, ekonomia, gjepi, portofoli, para të shkojnë gjepat e qytetarve, qytetarët kenë lek ose para për të ardhmen e fëmijëve të tyre, të familjeve të tyre, ti rrisin fëmijët me dinjitet në Shqipëri. Ky vend ka nevojë për njerëz që ta duan dhe jo ta vjedhin dhe ta grabisin. Dhe Shqipëria në fund fare do ta bëjmë ne, s'ka për të ardhur njerëj me na e bë. Nuk do vjas Trumpi, as Merkeli, as Renzi, as Mashtrusi, as drejti i biri me e bë. Shqipërinë do ta bëjmë ne. Unë besoj tek Basha që do ta bëj Shqipërinë dhe do ta ndryshoj. Unë besoj tek Basha që fëmijët e mi do të kenë një të ardhmë këtu. Nëse s'do të besosha, nuk do të isha sot në Shqipëri. Krahas LSI-s në lojë kemi edhe zotin Blushi, zotin Bojaxhi. Si bëhet ndikoj se zoti Korriku, domethënë. Nuk e ndjej peshën aty. Nuk e ndjej, nuk jam prezant. Zoti Topi, domethënë. Nuk jam prezant, ja nuk e ndjej. Nuk e shoh pa deputet.
ato e qisi në Tiranë, unë nuk e njof Tiranën, sepse unë njof Durësin, pavarësisht se Tiranë është afër, për që të shofër se si hecën një forcë politike, duhet jetosh aty. Që të shofër nga mjesin dhe në darkë, si si reagojnë qytetarët, si e presin. Unë Durës për shemë, ata janë inexistent, këto që thotë, në Durës nuk janë, qyteti metropolit 2 të Shqipërisë. Nuk e di se janë Tiranë, që atë themën e fjallë, se për shumë ky Murat e tha për Trumpin. Murat e tha për Trumpin, nuk për shumë asje nuk marrë për si për të flasë për Amerikën, së është shumë larkë. Në Amerikën e njohëm që a letëzojmë, që a shumë për televizion, jo jo, kur folle pra, edhe unë për vendime nuk e kisha i denë se kush do fitoj atje. Që a letëzojmë? Jo, unë desha fitoj Trumpin, që a shifë se sondajët më zitë. Po fjallin që janë larkë, po që janë larkë, qytetet që nuk janë, që nuk jeton vetë, nuk kupto dot. Për ato që janë, vetëm që thonë tjerët, ose do lexosh, ose do ndëgjosh, ose do folësh me shokun tat. Se nuk e di ti për shembull, si është situata në Korçë, nuk e di. Tani pyet çata në Facebook. Jo, më edhe jo në Korçë, po Korçë nuk e di se në Korçë. Nuk e njoh. Ti flet ti me kompetencë vetë për Tiranën. Unë flas për Durrësin. Ai sa e njoh me fjalë. Jo, më të flasësh për kontinentet e tjera. Në Tiranë këtë që përmenda zoti Basha. Thash pra, fryma shumë pozitive për sa i përket PD-s në Tiranë. Dhe ka fjalën për këtë partide. Blushi, Bojaxhi, Topi. Zoti Blushi ndryshon nga këta tjere, se dita artikuloj, nuk mund të them 5 gjera, po dita artikuloj, se një një shkru në libra dita artikuloj, dhe artikulon shumë mirë, por problemi është që Blushi është në një pjesë që duhet marrë i vota Majtas. Vështirë se nga krau tjetë e smerdët vota. Majtas prap do të ketë vështirë se në fund farë ata nuk vën artikulimin ose intelektin, po vën partinë. Dhe kush do që tjetë në kryet partijës, bolë që është djali i në thonë edhe... Vota politike nuk e merë e mre. Pra, smerë do të vota, më morë elektorati gri. Smerë do të vota politike. Këto fancat e vete, këto po, ke... Këto pak nashpit dhe pësës shkëngële se jemë, për edhe edhe në sjaltas. Fans, shumë e dyrë. Me fansat, sa do fansat ke, duhet... Nuk janë pra, duhet minimumit 3-4.000 vota që dalë është deputet. Bori Bamiri, 11.000 ca erën tjetë, e si një do. E po i mori erën tjetë, po këtë... Po e, jo jo, e kom fjallën që nuk ju do të me 11.000-12.000 vota, jo mo që duhet me... Kështu që është shumë e vështirë... Me jetë, mos bëjmë kasanë... E, normal, jo me, a në shoftë të shoftë të vështirë që të profesorin në parlament... Ne nuk jemi orakuj... Sepse... Nuk është më luftë për zgjedhjet lokale ku ke Këshilli Bashkiak dhe tolerohet. Normal. Ti fal votat dikush. Janë dy vota. Kontakt, Këshilli, tash ke një. Ëh, tash ti është një. Dhe më është mirë. Dhe nuk ta jep kush votën, ai që ka bindjen politike, ai që shpreson për një tarë më të mirë për fëmijët e vet, ai që shpreson për një tarë më të mirë për familjen e vet. Po edhe kryetari me votën. Edhe kryetari bashkisë janë tolerant, thonë, "Ma jep mua, pasi ke Këshilli Bashkiak, shifë bë." Se kum dal vetë. Po ju them një fakt aty në lagjen time. Shkon stafi i PS-s tek një familje e bërë nga 5 persona dhe i trokasin ndër votues i tyre i rregullt, familja votues i tyre. Urdhroi, thotë ajo zonja, përse keni ardhur? Duam votën. Po ta them mot a mo, fjalë për fjalë, shporrni jashtë, i thotë, se todha nga shkallët, thotë. Një në 4 vjet vjen kujtohesh ti për mua, burrin e kam të smurë. E kam pa punë dhe e kam të smurë. Po duke pasur pa punë nuk kam me sigurime shoqërore dhe ka një smundje nervore, ka një gjys paralizë trupit. I smur, nuk përfitoj asgjë as asistencës, mjekësinë, falas e tjera tjera. E për çfarë votojnë ty ata? Ikta se tolla nga shkallët. Dhe ikën. Atëherë unë i them vajzës time që është pjesë e strukturës forumit, shko pyeti një herë. Thash çin do votoni? Për Zotin do votojmë Bashën dhe PD-n. Sepse pos bëri gjasë ai, edhe ne do marrim trasë çanta do ikim për Gjermani tani se këtu sjetohet. Kjo është situata që shoh unë. Pra, kur situata këtu ka ardhur në këtë pikë, imagjino sa vota mund të marrin këta të tjerët që s'kan asnjë strukturë dhe fund nga fundi nuk shpreson kush për që ata mund të ndryshojnë jetën e qytetarëve. Se edhe sikur të kenë 5 deputet në parlament, çfarë do bësh me 5 deputet? O vështirë në të ndërtosh partinë, sidomos këtë situatë. Po edhe këtë situatë e dyta, tregu shqiptar është plot. Ne jemi vendi vogël, ne 1.800.000 votues kemi. Kush do i morë më përpara këto me fjalë? Kështu që është më vështirë, dhe të fillosh, do ta fillosh lorën shumë herët. Ta fillosh në 2013-ën që të vishën 2018-ën. Fillosh që atëherë ta bosh partinë, që sa sakrifica don, sa fonde don, se do morë zyra, don infrastrukturë, don pajisje, plus që këta, këta arritën të regjistrohen me ndimin e FSS. O mora ato. PS-ja i futi. Tashi ato ai dha firmën, por nuk e votën. Ne kemi këto parti të mëdha, PDPS. Kan pushtet, apo nuk kanë pushtet qendror, kanë pushtet vendor.
kanë se ku mështeten. Me fjallë, kanë infrastrukturat... Kanë elektorat, kanë, bazë. Kanë, kanë strukturat gatshme, kanë biznese, që ndërtojnë... Ora, ke nevoj për kompjuter, por ke nevoj për internet, ke nevoj për printer, se do shtypësh, do bosh, do përqosh ide, do edhësh gjona. Të i kanë gjithat grejt me këtë infrastrukturat, dhe prapë si prapë, këtu të qalon, këtu të qedon, këtu merë. Vërtet. Po këtu që do e fillojnë nga hiqi. Pra, e parë ti nuk e këtë bazën njerë, ku do mështetesh. O shumë shumë e vështirë. Par ne këtu i vetëmi individ që ka ndërtu parti mas vitit 2000, së dhe është i lirë me edhe. Ndërtoj parti që sot është realitet politik, nuk e ignoron dot. Kurse të gjithë të tjerët, në të gjithë nismet, kanë dështu, kanë falimentu dhe janë thyrë prapë ke partia në në faktor, në dhe, dhe, dhe. Si mas me e, partit ka nevoj për një fturi sa bukur themel, unë po e them më shqip, për militant. Ka militant për këta parti? Sepse s'kan bazë ideologjike. S'kan bazë ideologjike. Duhet bazë ideologjike për një partizë. E djata është pragmatizme, e majta është ideologji. Mi shfar bazë ideologjike. Po ti thot varfrit, po edhe ai tjetri që është në kryet pësës të varfrit thot. Ai thot vene pune falas, 300.000 vene pune, mjekësi falas, kjo falas, ajo falas, thot ai. Pra edhe ai për djath për të varfrit po flet. Ti thot jo po unë do i rregullojmë mirë të varfrit se unë jam më leninist se ai. Ai socialdemokrat, thot unë jam leninist. Po leninizmi ka qenë vjet i ka vdek, nuk mund të implementohet sot. Nuk mund të ecim më me mendimin e Lenin Stalinit. Jo po unë do mendoj për ja realitete të tjera. Ah, Ky tjetri del thot, jam i djathtë, thot ky tjetri mirë në vota djathtas. Po çfarë vota djathtas që apo kur ti Bashkitë Tiranës ja aleat me fikun. Ktu në për Venetia je aleat me të majtën, çaj djathtje ti. Ku mbështetesh? Kush janë militantët e tuaj? Për çfarë duhet të jem unë si i djathtë, për çfarë duhet votoj ty? Çfarë mendon ti për pronën? Çfarë mendon për përndjekurit? Se këta janë themeli dhe IPD-s. Shikoj, PD-ja nuk është parti e përndjekurve. Po PD-ja është parti edhe e të përndjekurve. Çi përfshin? Sepse, shiko, Berim, më falë se u zgjatë atë këtëm. Ore, ndryshimi në 90-ën për këllë bë, për ne s'kishin përfajsin. Unë isha jashtë, po, ata që ishin këtu. Ore, komunistët e kishin partinë e vetë, fëmijët e ty ne kishin. Ne s'kishim, ne shtresa pra, e... Ishte e majtë, ishte e bome, pra. Shtresa e marginalizu me popullësisë. Ata që thashë shpare. Të përndjekurit, përnarët, antikomunistët që edhe mund mos ishin përndjekur përnarë. Sepse njeri ju është, kur rritë shkallin intelektuale, bëhet armik komunizmit. Dhe dikur Stalini thoshte, që ne nuk duhet lejojmë intelektuali jashtë kontrolit tonë, se intelektuali pasaj bëhet armiku jonë. Kështu që, të gjitha këto shtresa, s'kishim përfaqësim, u kriju PD-ja. Si antagonizm, si kundërvënje, si poli kundërt i të majtës, i komunizmit. Tashti, nga PD-ja u shkëput ky, ajo. Dakor. Tashti, çfarë programi ndryshe ke ti nga PD-ja? Që unë vit votoj ty, ti s'ka asgjë. Çfarë më thotë më qit? Hajde ti se në Tiranë do vish ke Lali Fiku, edhe do ke Bashkia Tiranës Komunin në. Ora po e bën bravo çon, po do të djom. Po e bën bravo çon. Sistemi më bë gjon ai. Jo, po e bën bravo çon. Pra, atë nëse se bë dot, hajde rregullojmë te Çikina, rregullojmë shtëpin ton. Çiçi. Bravo, më e mohuar që ishte kjo. Të gjithë këta sot, gjithta sot, duke bëu mea culpa, shkojnë ke zoti Basha. Thash dhe herë, armiku i mot ishte do i fut çakraun, do i thosha ne do luftojmë të dy. Do vritëm ke komtë tuja, që të fitosh tim, po shpëtova me datë 26, do të kërkoj llogari për 1-2 jona që unë menoj që s'ishin mirë. Kjo është burni. Kjo është dashni për venin. Kjo është analogji. Ky është moral. Mendoj. Kjo është analogji politike, më vërtet. Dhe kështu funksionon politika. Po as dashuria zjarë zot nit. Kë unë jam trajneri, e kam bën kombëtarët. Do shkoj dy në kampionat botënor. Unë do të mos shkoj. Do shtova, do ja drejtë do ikim punë tim, edhe ky. Ka bëj ekip, e ka futur ngar. Fitoj, do t'i javim dorë, në humin... Pa fillonesha, pa fillonesha, këta i pusin si strekonca. Nuk mund gjykosh, mëse sot e shafon fok për atë punë. Kështu që, prandaj që këto partit me ndojën këto të kryu me rishtas, me prashtim të Libras, do t'a kënë shumë dhe shumë. Me prashtim të Libras në Tiranë, në Tiranë. Ndoshta, do të regohet kërë qytetit, nuk di çfarë, nuk e logjikoj dot. Sepse gjykoj që edhe shkalla e intelektit edhe njerëzit me integritet në kryeqytet ka. Ai artikulimin e ka shumë të mirë. Shumë mirë. Është burri më mençëm sa dush. Është intelektual par excellence, është pa diskutueshme. Ka mungesë leadershipi, po nuk ka karizmatik, por edhe duhet që të jesh udhëheqës. Janë sa cilësi tjerë, mund të jesh shumë inteligjent, shumë i squr, shumë dinamik, nuk bëhet për atë punë, më. Ti ke Churchillin, e ka pasmaru shkollën me zarë, bo politikan e maj madhë, i luftës dytë bëtënore në më mrabë. Po ti shove se rezultatet e shkollës, i ka që djeqme.
Ama nishe i lindur zoti Korriku, zoti Bashku, më falenderoj që kisha sot emisionin këtu. Edhe unë falenderoj dhe... shtera parë që vi në televizionin tuaj simpatik. Ju ndjek nga Tirana, ju ndjek shpesh. Ju falenderoj edhe paçi suksese gjithmonë. Faleminderit edhe një herë. Të nderuar të shikues, ky ishte këmbëvështrim për sot. Ishim me Murat Bashën, antar i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, si dhe gazetarin Artur Korriku. Unë le të takojmë sërish në emision të ardhshëm. Bashkë, natë mirë.